Gjyshtarja Irena Gjoka ka zbarë të vendim në argumentuar të atësaktimit të masës e sigurisë atë të, të deturin paracitje dhe në dalimi dalis se ashtë vendit për rish kërë ministrin Sali Berisha. Në i dokument për 27 faqesh, Gjoka relaton gjithë procedurën e ndihkur që nga kërkesa e spak që po e ton ish kërë ministrin e deri të marja vendimit më datë 26 të torë. Ish kërë ministri thuet në dosje refuzoj të një me vendim në marë për të në munges, por si pas gjukatas, a i mori djeni dhe këtu i është referuar dalive të ti media, apo edhe fakti se Berisha u lëshoj prokur të posashme dy avokatëve mbrojtës. Gjushtarja Gjoka ka argumentuar edhe pikën me të fort të kundështis nga ana ishkry ministrit Sali Berisha dhe avokatëve mbrojtës se si u mor masa e siguris duke u anashkaluar këshili mandatave në parlament, gjë këko shmonë se për të dyja masat nuk ka nevoj të kërkohet autorizim ka kuvendi. Masa e sigurimit personale dhe të rrimit për të paracitur në policin gjysore dhe masa e ndalimit për të dalja shtetit të dhëna ndaj personit në nëhetim Sali Berisha nuk përbën heqe të liris personale por një kufizim të liris për të lëvizur ja shtetit. Së dyti, e drejta për të lëvizur ja shtetit dhe lëvizje e lire personit në nëhetim nuk përbën heqe të liris personale dhe për rjedhoj nuk i nështron dhe të rrimin nga organi procedues për të kërkuar autorizimi para prak nga në kuvendit të Shqipëris. Si vendimit, Ishtë kreministri Saliberisha duhet të paracitet para oficeres gjysore të hanën e partët të trejtë të si dhe t'i blokojt pasaporta dhe dalje e tja Shqipëris, por në datën 6 nëntor, ishtë kreministri refuzoj të paracitet si kunder e detyron të vendimi dhe tani imbetet prokurorve të spak të veprojnë bik të refuzim.